Dashtë miq, mirë se po takohemi në episodin e 9 të podcastit Shako 3. Një episod krejt më ndryshe. Mezi e kam prit këtë takim, këtë panel fantastik, sepse me mu sot është një majtist dhe një shmajtist. Dytë janë, dhe që s'pjelo asni cilësim, se tash tregojnë vetë. Me rëndësi, prej se kanë dalë prej ish partis, partia veç o ka rritët. Nuk e di që ishin konti bo burr, këta po më duket ishin konti fry për keq. Ai zotnia pja votoj njerëz votën. Nejse, çka kena me fol sot? Prej takimit të Trumpit me Zelenskin, mandej do të flasim për ma në fund, besoj që kjo është për dora Turkitje dhe urime, përfundimi i numërimit të votave nga KQZ-ja, një akt historik për Kosovën. Mandej do të flasim edhe për idenë e qeverisë së re. Ta shohim pak panelistët kujt po japin më shumë mundësi dhe kush do të formojë qeverinë e radhës. Po ashtu edhe do të na interesojnë edhe kandidatët potencial për president. A do të vazhdojë Vjosa Osmani të jetë president e Kosovës apo do ta kemi ndonjë figurë konsensuale? Dhe krejt në fund, njëri jemi tifoz i Barçës, njëri i Arsenalit, do t'i shohim edhe rezultatet në Ligën e Kampionëve. Po unë bërku, po e prezentojmë musafirin bashkë me Alin, se Alin e kemi të shpis. Ali, kone kemi sot musafir se ti jetë në qef, di qysh mi prezentu musafir të burë. Valloj, musafirin tam është zor me prezentu. Pse? Kogja i ronë ka qëllu. Kur o konë të ish partia, ja u qoj ke njerëzve ujtë dej të shpia. Ho? Po kur dul, gati u tranu. Ja nisi tonë mi thumu, nuk u bëj ke rahat, si djallë i lazdrum në sokak. Kush është ky musafir o Ali, se na i hupe krejtash? Hu, qysh me të kallzu? Deshta me prezentu, po erdh me vrap si me pej me qave. Djali pej Dubrave. Ho? Ma i mirë nuk mundet, ma të mirë s'mundesh me gjithë. Shkodran Hoti dura vet. A, Shkodran, përshëndetje, mirë se ke ardhur. Përshëndetje, po e shoh që edhe Aline pas kalon pak me pasojave të vendosur. Si do honi kur të lesh. Ja nisi me rima të Ku, Albinit. Ali, Se, që, ej, unë dhe se kum di dhe i sot që to, ty një me u burë partia ta pas kalon. Se neve na kalon krejt. Mu hala ma bojnë do thonë pse e keni zakon ju që jeni kon VV folni si Albini ka pak bëni me durë kështu. Po për një me kjo, po këtë natyrshëm përbrendësuat. Ali, Unë po moj dur lidhën për çata. Ku, ku. Amo, Do me thonë, mu, Shkodran sigurt, Para rimave të Alis, më lamë përshtypje temat e tua, dhe temat e tua pak si lista e VV-s. A dhe në mish mash. Gjithçka ka pas. Gjithçka ka do pas. me thonë traumat gjithandej. Shpërdome na për, Po. na për shoqni. Po get rasist s'ka mi dukë. Ky zotnia Na ka votën. traumatizu krejt. Ka, na e dha përshkrimin Bile ideal. bile ma në ka i fund. herë po menoj që edhe këta ja kanë votu votën më sheft, se di që s'po m'dalin. Nuk, po, ka gjatë që është votu edhe për një pjesë kështu që e kritikojnë. Amonin drejt kallzëm një diçka. Ap ju shona i kush na për komente tash. Kur po folni kundër vetëvendosjes. Po, A nuk pjo shojnë? Kush nuk pjoshan, të ka zojnë ama let. Pyetja më e mirë, kush s'pju shon ale? A Ata ka që, met kush? ata që normal nuk na shojnë. Po, që jam A si thot populli veç djali i keq e sha nonën e vet, ata le të vazhdojnë me shajt. Vallai Po. di qysh be burr. A e që kjo puna e të shomës Shkodran, a kena ditë me shoh që shtu gjithë? Po Se këtë krejt ja qëre. gjojtëm vetëvendosjes di qysh. A, jo, qërë, vetëvendosja ka merita të theksuar në këtë drejtim, ama një sen që ka qitë në pa janë rrjetet sociale. Se, do më thonë, rrjetet sociale në përgjithësi janë revolucion i çdo shoqërie i mbar globit, ama të shqiptarët janë konë revolucion i dëfesht. Se kur e ka nis me invadu pleqt, se për mu kategoria më problematike e rrjeteve sociale janë pleqt. Ma, Kur ja ka nis me invadu ata në rrjetet sociale që aty u bo problemi. A den, plaku 80 vjet me shel Facebook. Edhe më himi shoh Me njerëzit live ran. aty, me shit foto me gjysë tyre. Apo den, edhe me i me shajt alin, Edhe komën në plazh. Po, edhe me qitë kom si manikinët në plazh. Alin nuk... Edhe ka çaj qenë me ta problem. shoh nonën. Edhe a diçka më e forta, më bë me shkru ose mi thirr, thot valloj s'di ku kom komentua, mundesh më ma bo like te heku. E qysh ja bëj ka Abdullah Hudit? E, pa ta thirrën e një që shto Ali, po kom që pak mi testu këta. Kone ke Se- thirr? Një që si plako. Që të ka Po, fy? i Ferizaj, diçka. Këta Ferizajt. I Ferizaj. Janë maraka. Ja maj mend të thjeri, pi tham, qa kipe? Qa të bona? Po jo, nëse po ta me të kesh, është ti, po shon. Ti me të kesh ti për të mirë nuk shon. Po jo, tha kështu, gabim, e kërkoj volje tash me iki komenin, jo, thash, kam me të shumë polici. Edhe, jo, ja nisi, jo, të lutna, të lutna, të jam sheqa telefonin. Po di që ko interesant që kjo shkodran. Edhe e ka shollë, ja ka qelë telefon. Jo, Që të fantazi. s'pas nani. A vëdim, A le dyja po ta qelin? Jo, me mua është pak më ndryshe, po unë e kështu e mirë kuptoj pej asaj komunikimit që e kem mbar popullor kështu. Derisa e ndal rrjetet sociale. Budallën e ka njoh veç shtëpia vet ose mahalla. Tash bëj si u qel kjo far mundësia, një në krejt Kosova. Është liberalizim i viza për budallat. Facebooku, u kon liberalizim i viza për budallat. Edhe kjo ndjenja që ju jep partia, partia që ju jep ndjenjë njerëzve, Strehen. Strehen, ju jep me kuptu që ata kanë drejt, ata kanë mbrojtje edhe e legjitimon aton që ata pretendojnë, që pretendojnë që është e drejtë. Një herë e kom pa pos një që si far komunikimi me dikon, edhe ai ka qenë dost i milicëve kështu. Edhe do thonë e kish pa pandet kundërtën, që ajo është patriot, e tash unë edhe do shok tonë jemi të tjerë, do thonë njeri që nuk u do pi milicëve të Serbisë kur. Do më bo me po ti në Facebook. Adem Jashari duket i vogël, ama është militant i zjarrt i lëvizjes të vetëvendosje. Kështu është në Randin e po. në rand Kështu në bre, rand një në randin pyetje e një- Tribunën VIP. Mja u bo një pyetje dyve, kur e votojshi vetëvendosjen, a u konë edhe letra e zgjedhjeve ma ndryshe bre, atëherë? Jo, po atëherë nuk janë konë në qeveri. Janë konë të paprovum edhe atëherë ka pas veç llafe. Do thonë veprimet që janë marrë kanë mujt më konë aksione që kanë mujt me shkaktu pasoja, lëndime, mirë po gjithmonë janë thirrë në të mirën e përbashkët, në kauzën e që detyrimisht njerëzit kanë mujt më shpresu se sa do i mirë le të është dikush ose cilin do e ka nivelin e qeverisës, dy mandate ose ma gjatë irritohesh. Edhe të mendu që krejt që to veprimet merren me qëllim për me rrëzu një pushtet që s'ka qeveris mirë, edhe për me pru një pushtet që i kushton rëndësi publike. A mundi diçka është interesant ale, se krejt njerëzit shkodran kur distancohesh pi një partie që e ke përkrah, aja far kategoria njerëzve që thonë ta takojnë qes ju pas ka qitë kanë jashtë, s'pas kanë mujt me marrë kur gjan, u largun se si ka dhënë partia, po që ku i kemi dy njerëz që në aspektin e përfitimeve s'kan pas as me një parti as tjetrën, po thjesht s'beson, unë mendoj që kërkush në Kosovë s'mundet me besu që ti thjesht largohesh për një partie për shkak që për një mend nuk e gjen më veten edhe idealet e tua s'lidhen me to. A din çka është më e bezdishmja, besoj këto e has secili që e ka jap një kontribut dikun, edhe mas një kohë është tërheq prej ose partia ose çfarë do qoftë. Për shembull, na që kemi qenë në fille, po flas në kohën para se me hy Po s'ka pas kur far pushteti. Po, para se me hy më në zgjedhje vetëvendosje, në 2009 kam qenë. Si. Ato parullat, unë votoj, ata përfitojnë, Alia i din mirë, besoj, ato një stok të para të kom shkujt unë. Edhe në qatë ku, dhe më thonë, plot këta që sot janë në vetëvendosje, qoftë një stok, qoftë në Prishtinë, dhe më thonë, këta kanë qenë kundërshtar të reqër kështu, të vetëvendosjes. Të kanë shajt në rrugë. A vëden nëse të kanë thonë, pse pe hup kohën ti këto, a vëden, Pse po tash që po thot Alia këta, ty të cilësojnë tradhtar. A dhe se ti si të Se moj. lloj Armend Mujs. Po, qasi, po edhe do lokal kështu që mundesh mi njoht, po s'pi përmendim për shkak të korreksisë me emra. Ja, Alia Jo. s'ko qef hiç. Jo, është edhe, a di që është, ata janë qashtë të parëndësishëm, a din sa Po, nuk jam ja, den. s'bën as mi mi përmend. Po kur jemi shkodran te kjo puna që njerëzit nuk mrrin me kuptu çysh është me ndru subjektin politik ose mos me votu subjektin politik në rast se nuk i ka arrit pritshmëritë tua, e unë e shpjegoj me një shembull eklatant. Na që jem të zona malore e që dalim bjeshk edhe merrem me blegtori, zakonisht në pranverë morrim klysh për mi rrit me bagdi për mu bo të mirë për gjë që i bjen me mbrojt kopenet delev të lopëve pej ujkut edhe ari. Amo në rast se ata dolin të këqij, ti kur të vish prej bjeshke ose ja fal dikuj, ose ja shet dikuj për obor, ose të versionin ma i keq i hup, se nuk e mon ato, që nuk pret diçka prej ti. Tash në rast se ti e hup qenin, cilin e ke marrë për më ta rujt lopen ose për me le në bërtonin. Qysh mërë vlla vazhdon me ja dhon votën dikuj që nuk është në gjendje me realizu. Nga lidhë më krejt kësaj punë njerëz do ali. Qysh, është kallaj bre, a ti ka dhon dikush 5 premtime, 3 premtime. S'kam rri me realizu asnjë. Qysh ki ti me votu, qysh ki me votu edhe një herë. Po kone voton, po s'ka rëndësi, e voton, ka marrë dikon, jo, bre, ka parti boll. Jo, bërë, është e thjesht kjo. E voton dikon tjetër që s'e ke provu. Qysh me binda do atje Ose se voto kërkon be? Edhe kjo një zgjidhje, del jam shë eksat. E kështu, se mos më falni be për kësi tema të thjeshta, se diqysh, na s'jena be burr për këtë tema. Jep një sy që asaj fotografie, një takim interesant. Unë mendoj që na shqiptarët do të më marrë veç me këtë temë shkodran. Po na dhe merre me qësi. Na dhe merre, po thua. Kështu si s'jalojmë Për shembull, unë një në mënyrë fantastike, kur e një në shqiptar të jap analizë edhe që analizën që thot një shok jami, kur e nis analizën, thot unë mendoj që problemi i Amerikës është ose problemet e Amerikës janë këto. Domethënë jeton me një qymez midis Ballkanit, me një katon, a me një qytet, edhe qytetet s'kan dallim për katonit të fort, edhe flet për politika globale. A po den, qa po bën? Edhe ja qet pikën. Ja qet pikën, se që aty kom problemin, se qëre, me komentu që ta kem. Amo veç kur të këshysh, që veç kur duket Trumpi si mas atij militanti, kjo edhe qiherën e ka rus, nuk është as amerikan, kjo është, kjo është anti-amerikan. Ej, çka i banën më njëri dhe u çun me linçu edhe Trumpin. Me komentu si ndodhi, është krejt okej. Fiks. A po den, edhe unë më me pas një përshtypje se ja kom përcjell, edhe kom përcjell edhe për shkaqe të punës profesionale. Normalisht. Po e kom përcjell edhe për kurreshtjes, edhe me komentu, edhe me pas një qëndrim, për shembull, unë më me pas qëndrimin, me thonë që absolutisht secili ka drejt me pas qëndrimin e vet. Po a den të politikat e tij nuk më pëlqejnë përgjithësi për shkak të bindjeve që i kam që s'përkojnë me Trumpin, më me mbështet Zelenskin për shkak të sentimentit anti-rus që muna me pas, ama me pretendu që po dhe të bestiku, m'ja qit pikën. Me thonë, jo, kjo ka ndodhë për shkak se kjo ka ndodhë, unë këta njerëz minimalisht i kisha gjobit. I kisha lip me letër njoftimit, me numër që si Arben Vitia që i pat lip gjatë ja, pandemisë. Ja, unë veç ja u kisha kufizu daljen, nuk i kisha gjobit. Ej. Po edhe që ajo shkruan X personi për shembull, a pe sheni që çështjet e tilla gjeopolitike janë çështje interesi. Ta merr mendja që na tjerë të ne, apo na kur thonë, apo den, a pe sheni që kjo se ka veç me Albinin. A den të e krahasu Zelenski me Albinin. Mi thon, po që ky Zelenski bile me Bidenin nuk u kapke e me Blinkenin. Ky joni edhe Blinkenit i thëjke naiv. Qëre tash, kjo që kjo është një nivel tjetër i komunikimit. Amo kjo është praktikisht ajo që u konë dynjaja pe i koromaru. Asnjona pe fuqive të mëdha nuk e ka nimu dikën për shkak të mirësisë apo zemërgjerësisë. Ose parimeve. Dallimi i Trumpit prej të tjerëve, më duket që Trumpi është një farë formati si kur Agim Batiri. Dhe unë, ato që ka me thonë e thët trup. Ato që ka me thonë e thët trup. Ky s'pi thot maska me. Ja, nuk ky thot drejt për drejt. Ky drejt për drejt. Ato që ja kanë thonë të tjerët. Ato që e kanë thonë të tjerët. President amerikan, kryeministër anglez, gjerman dhe kush do të ngjajshëm. Macron ky veç i ka kallzu shkurt. Unë për më ta siguru ty mbrojtjen, çka fitoj unë këtë farë pune, nuk mëj më të dhonë miliarda unë ty falas. Për arsye se ai ka fitu zgjedhjet, mos me fal. Po më ju prut mira. A është me rëndësi ali rrështimi i Kosovës, se unë mendoj që s'mundet me marr Trumpi vendim pa e pa dhe rrështimin ton po, zyrtar. Ky kët a s'kam fol ta donda. Jo, po jo këta të mëdhaj tha. Jo, kjo. Jo, që kjo a di për çka u kon? Veç do deputet, do që si. A di po, për çka u kon që kjo përballje në televizion? Kjo ja se kam kjo përballje në televizion nuk kon veç për një arsye. Se Albini nuk po pranon më komuniku me ta, edhe ka ndoshta mi dhon sinjal që na muj më kon përballë një ballafaqimi edhe një fundi fatal, domthon kjo u kon veç për me provoku reagimin e Albinit. Domthon kjo u kon, unë mendoj që na më shumë kon inskenim. Shkruaj qito, po edhe nëse s'kom shkrujt, e kom menu me shkrujt. Domthon Albini për me kon në pozitën e Zelenskit, pavarësisht që u qortu, ky e ken ka e rrejn në atë në zyrën ovale, për me ja jap qëtë mundësi, unë mendoj që ai e kishte nënshkru sonte Zajednicën. E veç m'ja jap një 20 minuta ku. Me hi në shtëpi të bardhë, me të ulë që aty të Zelenski, edhe me t'i fol këti për Martin Luther Kingun, e për Malcolm X-in, e me t'ja kallzu pak historinë e SHBA-s, dhe më thonë, ai kishon ku është zajednica edhe ta kishin e shkru në vend. U den, nëse doni Pa me thika shti me mi nënshkru- horta, pak O, krejt, misha. Krejt, pak misha, pak Se kravata. vëlla sa herë nënshkruhet zajednica. Ai zajednicën e Jo, ka jo, kry ne- noher, noher në Pa, e vill ka ditë kry, se ka kry. E ka kry. Sa herë Po, nënshkruhet po, zajednica. Po, ideja është kështu me shkru do me këtë thonë që draftin edhe e me një herë, jetësu. po. A Një po den, ceremoni. Nëse doni me shti, thuni Trumpit ka thirr. Nëse jo, merri ato unë se shënimet besoj. për Luther Kingun. Unë halo fuqishëm besoj që Albini se bën atë gabim. Ju dy keni drejt. Mos me besu, nga unë halo besoj. Jo, se ka Kështu drejtë që me e gabu din, të mos u njëjtën. gutni. Po Na, puna për shembull, Britanisë, Ali. Ne kam. A mendon që Unë me Alini kam pas gabime sezonale, dikush Po i do të me gabu këtë jetën. Na e kena a mendon që më e rëndësishme është Britania Madhe a Kosova në këtë çështje? Po të vetë Jo, ma, sinqerisht. nego, ma e rëndësishme është Kosova. Fuqia e vendeve nuk matet me fuqinë ekonomike, ushtarake, politike, po me liderin që. Okej. Për shembull, lideri jon është çaq i rëndësishëm sa as nuk ju bojnë punë kokat bërthamore që i kanë, industria armëve që e kanë, diplomacia Për Francë që e thanë kanë. që diçka Qysh? një fabrikë ju ka prish Francës. Ja ta e kanë një problem tjetër. Ju ka lok baruti e nuk po mujnë me Të këshillu. nuk po mujnë E me këshillun Francën që armë diçka pa afat a diçka. Ha? Jo, janë disa lloje kalibrau të municionit, cilët ka plot vende që kanë hek dorë për shkak se janë të panevojshme ose disa prej tyre për shkak të sasisë së barotit ose që i kanë pas për gjuetin, tash si rezultati kufizimeve që i kanë, si rezultati kufizime edhe mjedisore që i kanë, nuk prodhojnë. Po kjo është kur dojsh më dal me bë telallin. Unë kam thonë që çto që e ka thonë Ejup Maqedonci, kish pas sens me thonë Xhelali, a din? Na dy e njohim, i shkon normale. Ama jo bre Jupi. Me sa aty Jupi su është pajtuva ushtarak. me ty Ali, bele pas na harru më të komentu. Qysh më vëlla pret një ministri mbrojtjes me dal me thon po Serbia na merr për një 20 minuta. Ngom. Çka Ministri mbrojtjes Po, flet pak me një pozicion tjetër sa i do me ngrit motivin. Po, mundesh me thonë që edhe me dalë me thonë Zelenski, me thonë Zelenski vëlla, mos u thot le të heket Amerika se vim na. Po një le të thot bre kur gjos s'nal me fol. Po jo, që Amo që aty me ty s'jem pajtu sot. Ngom. Bile s'kum pas ku se një Ani, koment kështu e A kum bën mos përgatit. me fol ish. Po e fol ti. Po, jo, s'm ka i dhënë këtij. Jo, kështu po do me kështu thonë. si shtet. Po, mos me minol fol ish, fjala. kur vjen puna e luftës edhe e fuqisë mos me fol ish. Mirë i shkon mos me pas Ajo qëndrim çka do kur- sene. Tash nuk e pandeh veten që jam personi adekuat mi ju kallzu çka do të me fol. Mirë, po ka pyetje që s'ki nevojë mi u përgjigj, Qashtu. ose në E, këso tash po flet ngam, mirë. në këso rrethana qysh ish dash mu përgjigj një njeri që ka njohuri edhe ka përvojë në mekanizmat e sigurisë. Ish dash me thon parafërsisht çështo. Për sigurinë e Kosovës angazhohet edhe është i mandatuar KFOR-i. Ne, si struktura vendore, bojmë angazhime të përditshme që Kosova ti forcoj kapacitetet e saj, që në rast se kem nevojë për të vetë mbrojt, jemi të gatshëm me përmbush atë detyrë qysh na kërkon Republika edhe e pret populli. Ose Po, që fjashtu e loja, kish thonë po një njerë fol, në Ale, Mate, bre. Ale, ose është edhe versioni tjetër, Hajde. versioni i Kurtit në 98-ën, me thonë që ne duhet të kërkojmë zgjidhje paqësore, dhe jo të armatosur. Ose edhe Po. ngop, ose edhe me pas veshun, edhe me pas veshun atë pijam, U ato knaqën. pijamet me Ku kaprolla. ka këndosh një thirr ma herët më knaq. Ah, Jo, qysh po na mungon. A një ngop, Qysh po na na e mungon kem- na i ron gjinoft që tua Po. dikush. Jo me më fol dyqysh o burr. Apo dilni që atje e folni. Mas më prapasken knaq, nëse ju kishë kon nxër me fol Jo, për na, që Kurtin. së flasim çdo ditë. Jo. Qysh thua? Ku. Na dhe E, a, shkruajmë. na për Ju dallim s'keni nga normal Roni. asnjëherë. Jo, për dallim nga Roni. Na nuk jemi Një me ai cucov ka ai as ka fund thiths. Na flasim për të mirën publike, për interesin publik, edhe adresë O, vëllai, për kritike interes kem veç publik, po pushtetin qendror ose pushtetin lokal. Thjesht ai që nuk ka pushtet, nuk është asnjëherë targeti asaj ai për ka cilën për ai ka cilën na pranuar flasim. unë zgjedhjet, se i pa i pranuar unë Nuk e di se Roni nuk e përcjelli kështu. Ah, okay. Edhe Veç tash mos po keni më ni. duket se është një mekanizëm shumë i shëndetshëm kështu. Me i hek do personazhe publike kështu prej vëmendjes Për së rrjeteve përgjithshme. sociale. Dyqysh me mujt mi bo edhe block. Edhe atë A e ki, o, bash mirë që tu që ma qite, a le kon e ki block në Facebook. Për dallim, unë jam prej njerëzve që shumë rrallë bëj block, po jam prej njerëzve që nuk ju çoj njerëzve ftesa, për arsye se e di që ata mujnë me pas pastaj mu bo pishman, mos më mujt me ndëru edhe intensitetin tam, edhe nga njëherë edhe ironin që e kam, kështu që, ose sarkazmen, kështu që ai që e ka dërgu ftesën, veç e tha mundesh me kthy mbrapa me ec. Zakonisht nuk ja u bëj njerëzve block. Veç një 3-4 Po, veta më kanë kallzu që ta kanë bën follow. Unë e bëj, Ma mund unë kallzoj. Block bëj, Oh, po i bëj këta që shohin kryesisht. Kështu figura publike jo dorën zemër, se tash na vyn hera herës edhe për me i po. arsye të punës, Po. edhe për që ata ja, Ja te unë mujnë me shaj privohen. veç në portale dikon, se me ardhë me sha te Facebooku jam, tani nuk shan mo. A di se i duhet më shku, i duhet më shku te stomatologu, mi shti felqit në gip, sa din Ai. janë do procedura. Jo, mos ali, mos. Mirë, Janë ale, do Që ka procedura. anë, që ka anë zoti Rugova, të lutem, të lutem. Ale, e di që nashta pak pju largoj pi temës, se na nashta si shoqni me full për tema lokale nuk jemi të prirur, po diqysh s'po më i bre pak, pa ju shti me full për qëtë logo, O flamuri i Kosovës. flamuri i Kosovës. Amo, A ju pëlqen që kjo? KQZ-ja është fantastike, unë kom pri që pak a shumë, pse isha viti i ri në nxënë, që i numëru, deka viti i ri, dhe isha mesim qëto votat me kush, që Bile aty, detin! po, votat me kush se isha kanata e vitit ri për mbledhim që aty, edhe ta mund të isha e nisim vitin e ri me rezultate, po mirë. Kështu Ajo që u i ha kon- vetën. ajo që ka u kon mas fantastikja, u kon me Sami Kurteshin. E çka i Me dhëjke aty? Me Sami Kthema, Kurteshin, kthema. me Sami Kurteshin, me Sami Kurteshin, kur i kemi kqyr, që shpinojmë mrojnë votat të përcjellat rregullsinë, a di sikur gjyshi, kur shkon me qel derën një, po me kqyra kanë flajt. Edhe plani se ju rrej Edhe qafira. me ashti dore në Amo- xhep garantja kishte gjetë ndaj negra, ndaj bonbon kështu. Për një me shkodran, se që kjo që e tha Alia, kum pos qef me diskutu. Qysh ju duket me burë që në njerëzve, sikur Sami Kurteshi, pa dosht me, po qëlloj tash, mas jo është pjesë e figurë publike. Figurë ndëruar publike kisha. Qysh ka mundësi me pas, haleo? Kësi njerëz që ja merr mendja që KQZ-ja është e vetja. Po. Ai mendon që qysh që kur shkon te shtëpia, e ka KQZ-n me veti. A bëdet edhe e mshel, e mshel. Që është problem se unë këta njerëz i shoh shumë dimensione. Hajde bre. Se kam Se unë s'po moj hiç për një përkufizu. Mrena një institucioni, unë mendoj që dikush tjetër e ka shok, dikush e ka në rreth. Ama plot kokë si na për institucione. Unë me qëtë pjesë mirë, na ma shumë se sa me pjesën e institucionit, mas nëse aty është Kujdes me për mikrofon. me një kujdes mikrofonin, a? Kujdes mikrofonin. Po, aty është për një periudhë të caktuar. Po, kqyre, unë mendoj që në KQZ Vetëvendosja ka dy përfaqësues të mirë, me konkurs mi pas lyp, si Albani dhe Sami s'kishin mujt mi gjetë. Edhe pse unë Pak agresiv. Ai mund diqysh, Këm- a edhe mendon pse që unë Sami edhe pse Kurteshi unë dorën në zemër për Sami Kurteshin nuk e fajsoj Vetëvendosjen. kon? Kjo është gjetje e PDK-s. Është një budalloj promovum nga gjatë nga PDK-ja, mandej Vetëvendosje e ka qatë profil, domon, shablonin, veç ja ka qiti ka ra shablonit tamam, edhe e ka çuar në Bre, KQZ. vale, ai mendoj që i ka 5 çelësa i ka të zyrës KQZ-s. Një i ka në çelësat kerrit, një i ka në çelësat banesës, i ka doma bedin. Që ku të shkon me pas çelësin e KQZ-s? A jo merr mendja edhe Për juve herë kështu. parë atë KQZ-ja u shndru në institucion ku takohen gangsterat edhe rrogoqat e mosin veten. Ka pas gjatë gjithë historisë së KQZ-s ku ka pas s'ka mund të ketë lëshime, gabime, dyshime, mirë po në kësi niveli. Me po, domon, më ta dëmtun këto përmasa, autoritetin e institucionit edhe kredibilitetin e zgjedhjeve që na jo më të mirat në rajon, po mujnë më konë zgjedhje shembull edhe për në Evropë, domon procesi zgjedhor derisa të mbyllet, domon administrimi i procesit nga hapja e procesit zgjedhor derisa të mbyllen, të hapen dhe të mbyllen kutit, unë mendoj që e kem padyshim më të mirin në rajon, ndoshta konkurrojmë edhe me vende tjera, e vinë doksi rrugaçav, edhe krejt atë imazh, krejt atë imazh të mirë, atë proces të mirë, ta banalizojnë për zero interesa, bile ajo çka ish më irrituese, i kish fitu njeri 48 deputet o vlla, u kapke për 20 vota për të njëjtin kriter që i kish refuzu votat kur ishin të LDK-s. Po, edhe ironia tjetër është që. Tash me këto votat e diasporës, këto që kanë me post, që pi kapën LDK-s për shkak të demek hajnis së tyre. Ironia është që tash diferenca e votave të Vetëvendosjes në përfaqësi diplomatike edhe atë me post është shumë e madhe, 30% në diferenca. Se aty ka 80% 80, këtu i ka Këtu i ka 51. 50, 52, 44. Edhe tash pikapen një djalit, ati djalit të dëshmorit Sali Sali Çekaj, Çeku. Pikapen për Dikuj që ka diferencën e lind, votave. dikuj që ka lind edhe u rrit në Gjermani. Edhe për diçka që kur e ka thonë Lumiri, ka thonë që kemi përmi 30.000 të regjistruar për me votu, këta janë tallë me ta. E tash po thonë që i morët i 20.000 vota, marajt ka kallzu. Se ajo punë krejt e Jo, kanë dorën zemër marrë, publikisht krejt e ka kanë thonë marrë, marrë po, përgjegjësi. Krejt e kanë marrë në mënyrë si deklarat elektorale atë sa. Saktësisht. Po unë i kom besu sepse është e lehtë ajo. A vëden, Alia i ka 5 akrabo në Gjermani, ai i ka 10 atje, edhe secili, të secila familje depërton tash, ata kejt s'votojnë. Ashtu. Dhe unë një, kam shok të mi, që tha jem regjistru me votu, Po s'ka dalë. po s'kam votu, tha se s'mu bo puna. E ata s'votojnë, po në qëtë mënyrë edhe Po, i kanë partia rritë votat, politike- edhe i ka themelu 86 në ndek në për Jo bre, është diasporë, për dek. te kësaj, krejt shoqatat ose klubet e shqiptarëve në perëndim udhëheqen për ish strukturave të LDK-s. Po. Edhe ish strukturat e LDK-s në diasporë. Sakt. Krejt janë të lidhun, janë kon të lidhuna. Janë kon të lidhuna me Sali Çekaj edhe me çat, edhe me çat, edhe me çat Fillim. gjenerat. I cili kish me çat qenë gjenerat e për tyre. kras i lëvizjes dhe vendosje. Para Për kras nuk e di, zgjedhjet e po- fundit, po se i posh disa fotografi i boni publike që Më Tha s'ka dhe- qenë të vizitave nështë. të Po, të vizitave. Të vizitave dhe i kanë ofru, i kanë ofru. I kanë ofru tha edhe Po, për e zgjidhje. tha. me garu, po. me I garu. posh që më kanë ofru. Qëtu është një problem. Në rast se ti Nëse si je me mu, një gëm, nëse ti nuk je me ta, do nuk ka rëndësi pse je djali një filan heroj. Nëse ti je me ta, nuk ka rëndësi pse ti je një hajdut si Armend Dëmuja ose dikush tjetër, ti bëhesh sikur Fatën Peci dhe të ngjajshëm, ti bëhesh yll. Yll që shkëlqen, nuk ka rëndësi përmbajtja jote, nuk ka rëndësi e kaluar, ti i shërben qëllimit. Derisa i shërben qëllimit, ti je i praruar nari. Kjo si me i lyp llogarive vës, pse e do në Llalloshi ka marrë 30.000 vota, 40.000 sa i marrë, te jo, kjo erdh dje. Apo den. Tash, Ja kanë votu votën. po. E kështu. Kjo që po thotë Alia, kjo është shumë e logjikshme puna e Jo, por na nëse flasim për diçka tjetër, këta jam 100% i sigurt. Unë kom pranu dhjetra mesazhe që më kanë shkru njerëzit që kanë votu në diasporë, që janë shku më votu në përfaqësi diplomatike, edhe kanë po grumbull njerëzve të prit në radhë, për arsye se kanë manipulu me vota. Kanë manipulu me vota. Shansë nuk ka ti me i marr 80% të votave në përfaqësi. në Nëse përfaqësi ale, kjo diplomatike. punë mendoj i metet institucioneve kompetente, mos se Po, mos ta dyshim- krijojmë ne Pa dyshim Një farë 80%, nigam, 80% mundesh me i fitu veç në Kore të Veriut. Nuk mundesh me i fitu asnjë vend normal, 80% të votave e me pas qëso disbalance në raport. Përderisa në raport s'kemi me- fakte konkrete, krejt çka mbetet Unë është kallzova që kom pas organet dhjetra kompetente mesazhe. me hetu. Mirë, sa jemi te kjo temë? Tash zgjedhjet janë kry, votat janë numëru, tash e dim sakt një farë forme edhe ulëset e deputetëve, Lëvizja Vetëvendosje i ka 48, PDK-ja ja morën një PDK-s, PDK-ja prej 25 ra 24, LDK-ja për pak nuk arriti me prek 21, që këtë ja marrë edhe një PDK-s që me met 23, po për momentin, jo për momentin, po përfundimisht, se mos kemi vota pa numëru, i ka 20 deputet, Aleanca i ka 8. Kështu në ide të juja, tu i njoft njerëz të këtij vendi, të njoft skenën politike, dhe nuk ka qenë njëni pak. Cilën e shihni si qeveri potenciale tashme? Është një përmirësim të vogël, vetëvendosa si ka 48, Sa i ka? i ka 41, se shtati ka të koalicionit. Po dhe, nejse. Edhe Mimoza i ka dy, ma pak i ka. Jo, një e ka Mimoza, se po më duket janë përmbys kështu, pak Okej. i pas dy, e ka dy. Në rregull, të atëherë i bjen mos të him në akë pra edhe nismës me aleancën që tash 8, se edhe nisma i ka 3, aleanca i ka 5. Nëse ai kemi edhe këto prurje të reja, e don në bilbilin. 39 ko. Nejse, na po Nejse flasim si koalicione. Po ironizaj. Po të kuptoj, po të kuptoj tamam puna. Po, qysh e shihni që çfarë qeverie mund me prit qytetarët e Këto Republikës modele Kosovës? qeverisë ka plot. Tash, nëse më vet cilat mundet me konë qeverit, më i me t'i kazu disa modele që kishin me qenë Qysh e sheh ti? pa qëndrueshme, ma të pa Hajde, qëndrueshme. okej. A nëse më vet cila dohet, e kom jap një ide revolucionare. Hajde kështu cila dohet. Në Facebook. Po kjo mundet me më kushtu pak me sharje, po ndoshta më del zot Që Alio. do kaj, jemi boj i Po. mund, tha. Tha, Ali, unë jam bo ma i mund. Ali, unë e kom jap një ide se tash se cila qeveri po i pitutet pak Trumpit. Edhe qeveria e opozitës edhe kjo, edhe pikin zajednicës. Thash le të merret vesh spektri shqiptar me bo një kryeministër prej pakicës serbe. Pa. Le ta bojnë në Drashiqin. Edhe në Nadi, Ky jugo nostalgjiku, a? prit dhe më fund. Ja, ne Prit dhe më fund se kjo strategji. Në Hajde. Nadi, Në Nadi është po jo në një republikën. unë i tham serb, në Nadi shkon edhe e bën draftin e statusit zajednicës, shkon në Bruksel, e kryen marrëveshjen, edhe këta tonë të pështojnë pa e shujt një tjetrin tradhtar. As njëri s'mundet me thonë ti ke Mm. Mos mu tradhtu, përly. po as njëri s'përlyet, krye zajednica, shkojmë zgjedhje të reja, edhe del E qeveria aty matu kredibile. tani. Po. Ale. Në mon, ali zgjidhje më të mirë, për mos më përqa shqiptarët nuk ka. Sene, kujnë në Mon, men si kanë shku. Kërkush s'mundet me akuzu kërkon për tradhti kombëtare. Ta ka, A vërtet? ta ka kall Pse me kasetën. mor? Për që ta i lën që kanë qësoj fare ideve interesant, i lën LDK-ja një stok mi vadin mi ujë. Pa ujë i lën. Na jena në mes. Na jena në mes. Ale, ky zotnia që ku thonë o ka ta zgjidh problemin. Unë po du me zgjidh problemin mos më përqa shqiptarët. Se a e ke po? Vazhdimisht i thonë, ti e ke bo tradhtin 2013, ti ke bo në 2024, Ti s'ke luftu. Po, po lëne o vëlla, lëne të zgjidh dikush një palë të drejtë, mas ne na merremi vesh për çështjet brendshme kollaj. Ale, Qysh dani Ale, unë cila po më pëlqen vizioni shkodroni definitivisht. Ë, është evropian. cila që ja, ja, tamam vizion Unë kështu. ja kur jem Për masa globale. kur jem te Nenad Rashiqi, është diçka interesante. Nenad Rashiqi ka qenë ministër i mirëqenies sociale për vitit 2007 deri në vitin 2014. Edhe Nenad Rashiqi nuk u largu nga institucionet kur është shpallë pavarësia. E vërtet. Ajo çka është interesant. Nenad Rashiqi ka qenë ministri më i mirë i mirëqenies sociale në raport me respektimin e kategorive të dola nga lufta, bile unë menojsha që kanë prit, More, kanë ti prit, veç pe kanë vulos prit, këto kanë prit, shkodronit. kanë prit, Ti ai kanë prit invalid të luftë 3 vjet për proteza, edhe kur u Ale, bë pjesë e qeverisë, përgatitu dhe kur u ti bë për një pjesë- 3-4 kur u qome bë të mirë. pjesën e qeverisë Nenad Rashiqi, unë e pritsha që Nenad Rashiqi ka me i kallzu Albinit o zotni. Nuk bën kështu se kur jam kon ministër unë kur nuk i kom lënë pa proteza dhe nuk i kom Ku, lënë ma i në shtoj pritje dozën. për nevojat shëndetësore Shtoj- që i shtoj kanë. dozën. Jo realisht janë disa modele dhe Hajde. kombinime që mundet Cila me bo duhet, që mirë tha qeveria. shkodroni, jo cila mundet, po sipas teje cila duhet. Tash në aspektin moral, e që në politik të shqiptarët veç mas moral nuk ka, është e pahishme mu bo qeveria pa fitusin e zgjedhjeve, se kem fitus qartë këtyne zgjedhje, jo që shtojnë partit Dominant, partit. kisha më thonë. partit Po. opozitare. Po nëse ale qeverin do të më bëj që i ka numrat. Po Albin Kurti është ithori i asaj që kjo nuk është gorë automobilistike. Po. Po për te Po, kësaj, veti. për te kësaj, Albin Kurti ka kallëzu Auto bus, që bustike. ka kallëzu që ati nuk i bojnë punë numrat asparet. Albin Kurtit mja dhon ti 500 miliard euro, ai nuk është i zoti me kry asnjë projekt, edhe me i pas 100 deputet, ai nuk din me pru O asnjë mos ga ligj, bëni, asnjë mos ligj ga të bëni mja ja 500 Një miliard se këtë shtesa ishte. Ku, nuk din. Tash, veni kish pas nevojë në qëtë fazë që jem do kalu, unë kisha menu që ish dash më konë një qeveri gjithëpërfshirëse, një vjeçare, A, unë e që e forcem qën- kundër. që e qën vendin, Ma, që e bra, qën le vendin, ti bile që që e thomë, qën vendin, ti institucionalist. që e qën vendin e përgatit Ti je një deri në zgjedhje, institucioneve. i E kryn qysh ale disa me po prej zgjedhje mas i kryn një vjet? disa prej temave të mëdha. Na veç në zgjedhje i kryn me disa nejta? prej temave të mëdha, e që atë në atë qeveri kish mujt me drejtu S'pajtuan, një o figurë Shkodran, apo konsensuale si Atifete Jajoga. O s'po du më të lënë me fol. Ja, Qysh hiç. bra le, di çka i ka fleti? I ka marr 48 deputet, ti po thu me shku në zgjedhje mas një vjete. Nigam, o Qyre, 60, jo, nigam, o 60 le ti merr, nigam. O s'ka kush do që bëhet kryeministër. Çka? Është më i mirë edhe më i aftë se Albin Kurti. More kjo E tem preferencat e janë kanë një tema problem tjetër. Këta analista si Po. Aleu, se këta Jepën qësi ide, edhe gjithmonë e lojnë një kandidat konsensual vjetë. Vetëm zorojnë ma kanë myt për vjetë të tëra, gjithmonë i diskutum. A vetëm suroj veç mu kthy Jugosllavia është kandidat konsensual. Të shqiptarët nuk Unë, vjen. unë s'pëlqona atë, ama gjithë vetëm zorojnë e kanë lënë Ruje president për vetëm pa konsensual. kuali. Për një me, gjithmonë nuk kanë ajo figura konsensuale për president. Ama i vetmi konsensus që u konë mrena skenës politike është qaj mos më bo president. S'ka pas konsensus. Gjithë e kundërta. Po, gjithë konë e kundërta. Edhe, këshyre, tash duket pak kjo çka po e them, ndoshta revolucionare, po unë për një me jam që me bo qeverinë partia që ka fitu zgjedhjet. Populli ja ka jap gati 400.000 vota, ja ka jap gati 50 deputet. Le të bën qeverinë, le ta merr E përgjegjësi. nëse s'mundet me qëta- bo. E bën. A tash kjo temë tjetër. Nëse s'mundet, është përgjegjësi e E tij. ban tjetri. Po, le ta bën qeverinë, le t'i merr përgjegjësitë, pse mi ndo përgjegjësitë? A ka nënshkru në Uhar, a ka nënshkru në Bruksel? Le t'i çon deri në fund projektet e veta, mos i rrugë s'pishtran, le ta çon zajednicën deri në fund. Hajde kry bile Le punë. t'i çon këto projekte për Madhore. cilat i ka jap zotimet, draftin, le të na antarson le ta rritë edhe ushtrinë ta bën më të forcë të Le të Francës. na ndarson Po, BE NATO. Le ta shohim edhe 4 vjet të tjera, dikush thotë po pi hupim edhe 4. Po i hupim ç'a mi bu. E kanë votu. Po, e kanë votu, e E kanë kanë desht, votu votën. po. Po edhe le 4 ta vjet, marrim. edhe 4 vjet tjera kisin qeverisjen e Shpendametit. Kifle, Tomel edhe Kunxha. More, E, ale. krejt le t'i marrin. Shkodrondi po thotë sipas faktit Unë ti që e din, qytetarët e kanë ti e din, zgjedhur. unë Që kjo prej fillimit- demokracia. Unë prej fillimit kam Unë nuk jam i thori kësaj që beson ju Ka asnjëri. logjik të Unë e ketë kam kandidat të opozitës për kryeministër, po jo prej kandidatëve që i kanë hup zgjedhjet. Sikur të bëhen të opozita bashk me një kandidat tjetër që s'ka garu për kryeministër, edhe ndoshta kish mujt me më kon një farë lloj justifikimi, po ti nuk moralisht nuk mundesh njëri prej Që për tre shembull, kandidatëve. Unë Mos jap- s'pajtoj mos jap- ani me juve. Mos jap shumë emna se po na dalin Unë për bisedat. jo na myte krejt. Unë s'pajtoj, Si ato. unë për shembull s'pajtoj me asnjërin. Se unë mendoj që qeverinë duhet me bë ai që ka mund, që mundet me bë. Pavarësisht që ku e ka marrë shumicën, gjuha që e ka përdor, zhargoni që e ka qit mos, kanë njerë një farë, që thojnë një farë shuplake diplomatike, e lypin edhe këta njerëz Jo, që këto që kërkojnë po sherr. thu ti këto që po thu ti e thotë edhe ligji. Saktësisht. Apo den. Mundesh me mrri. Po, Pse na mos po me flas- nis Bedri Hamza? Unë tash fjala po vjen Jo, po kur hipotetike. jemi- Mos me nis Bedri Hamza një val të negociatave, tu e pas parasysh që janë rreshtu partitë opozitare, një farë forme është një farë rreshtimi. Ti the, unë nuk është që pres moralizim në kuptimin e skajshëm politik, po ai u rreshtu që Mirë, po ti je nuk do shkular. me bë, Ti je Po, shkular, jam ti ta je të përfundoj. fol, ti je të fol qysh me marru katin e dytë, a nuk i ke qel halat e melet. Domthon nuk Pse i ke qel katin e të melet. Për arsye se Ani kryetarin e kuvendit e dim në atë Jo, nuk pjesë. e dim kryetarin e kuvendit, se ti duhesh me i bë numrat për me zgjedh kryetarin e kuvendit. po i ka numrat. Cilët numra i kanë? Kush? Nigëm, ti duhet me i pas numrat. Në rast Po se numrat kandidat janë për kryetar, jo, se kër- s'janë. Jo, Pse? nuk janë. Në rast se nuk ta votojnë kandidatin për kryetar kuvendi, ti duhesh me sjell një kandidat tjetër. Po duhet me votu kandidatin që e propozon partia Jo, mër, nigëm. fituese. Çka nëse mrana lëvizjes vetëvendosje mundet më pas pretendime edhe dikush tjetër mund Ani bo. level. Kur penzom, e kandidojnë Glauku nëse dikë tjetër edhe s'on bëhet. Le t'ja Në votojnë edhe rundin, në opozita. rundin e dytë vet kandidohet Agim Batiri, Sasa ose dikush i ngjajshëm për Ani, tyre. Nigëm në aspektin po ligjor, opozita ja në voton. aspektin kushtetues, në praktikën institucionale dhe veç mas në interpretimin e gjykatës kushtetuese nuk ka qësi kufizimi. Le të ma gjojnë ku është kufizimi, unë po kallzoj Ani, që unë po pajtoj me ligjërisht ty. edhe teknikisht është i mundshëm. Pse mos më kanë Agim Batiri kryetari i kuvendit? Ani opozita le ta voton. Faktikisht unë mendoj që është figura më e përshtatshme për kryetar. Bile unë mendoj që edhe nashta- krejt Nigëm, Bashka. bile unë mendoj që muj me djeg, se nashta i shkon halo ai Ja, po unë pa veç një seni të agimit. Mos po shohët me këta të listës serbe Listës me serbe? nom. Ja më çfarë? Ja më se me ta ai ka pas shok Niku. Ko do foto me Garanin duket. Po juve që ai ka Goran thonë. Rakiqit. Po kur u kon Ai kryetari na Mitrovicës. tha në fushat zgjedhore që me Radojčićin janë shoh. Nështë janë shok si dosta që shoh. Si dost. Ai zot, ai zotnia. Në disa lloj sharje është ali. Asnjë të Janë këto keqe që na shajnë nuk neve ka. në Facebook. Largone që to, nuk ka asnjë të keqe me Shkodrani bë thash- qeverin ai që mundet Një- me bë. Qërë Bralia ku ma kthen debatin I krejt. thash një dostit, thash s'na thirre be me pi kafe? Tha, ma zor është tha me pi kafe, tha me ty, tha se me Radojčićin, dash jo me Radojčićin fol mimoza, as me mus po fol mo. Unë myti me emna sot. Shkodran. Krejt i qiti bër. Hajde, sa mi bo. S'pe kurse Transparencë. Kurse e mërdikon o Ali. Jo, më ke material Pa ti- boll. Ej, a bash paqore që thëshin këtu në herë plesht. Po ti be djali jem, a krejt misupet e tua janë probleme ata çka? Krejt, Jo, më qyt ka mirë. Krejt ty ka met. Jo më çfarë. Hajde ikim pak. pak, ej. Po bojmë. Dëgjoj, qeverin nuk i na të mujt mu marr vesh, hajde. Po më vje keq po me juve nuk më ju pajtu. Në këtë Ndash aspekt. pajto, ndash mos e pajto. Jo, na, Unë i bëj thirrje krejt Na opozitarëve. kontrast këna në shkru këto Se unë jam shpirt opozitari. Kush do që mundet me bo qeverin, mësynja ne se kjo punë numrash, nuk ka punë idealesh aty. Idealet, Po veç do të më dështu ky herë përpara. Domthon është çështje procedure. se po Ne jem thuja, Ne gëm jem të folë, kjo është çështje procedure. Duhet mu konstitu kuvendi, duhet mu mandatu. E, a mund më mandatari- tregu pak Unë ali jam si jurist që të farë fazën, nashta më ja qartësu pak edhe qytetarëve. Sa na merr ta shku pas certifikimit, sa është periudha që 40 duhet më ditë zgjedh duket. 30 presidenti? 30 Ë, ditë ky 30 kryetari i ditë është kuvendit. 30 ditë është kryetari i kuvendit. 30 Edhe pse në mënyrë shprehimore, në mënyrë shprehimore nuk ka interpretim pastaj për gjykatës kushtetuese për pozicionin e kryetarit të kuvendit në rast se dështon mirë, po simas përshkrimit taksativ që e ka kushtetuta neni 67 duhet të kryhet mrena 30 dite. Mas Po thash, certifikimit. Çka, mas certifikimit. Çka në rast se ai nuk i merr shumicën e votave, thash, që tu na lind, që tu na lind. Ja, e qëre, di pse tash mu kesh, ai Shkodran. vendimi i kushtetuesës mendoj që e ka qartësu. Jo, nuk është Edhe- qartësu mjaftueshëm. Për arsye se çka nëse Çka nëse nuk zgjidhet për nigëm, 30 jo, ditë, çka nëse ndodh, nuk- Ali? Nigëm, atëherë him garç politik. Çka i bjen Çka po kjo, e se unë nxom, se kuptoj. nigëm, Që Ngërç politik. institucionet nuk mundet më vazhdu faza manina. Në Po rast çka se çka ndodh, çka i bjen ose ngërç? duhet më ju adresu gjykatës kushtetuese, Në rregull? ose duhet më shku në zgjedhje simas meje, që kjo procedurë kryet krejt mrena 4 mujve edhe nëse nuk muj me kriju institucione të reja, edhe shkojmë në zgjedhje. Masi të konstituojmë kryetar kuvendin. E pse më përmendë që Edhe 4 nënkryetari. muaj tash se s'pe kuptoj. Se domthon bëhet mas 40 dite, mas 40 dite shpallen zgjedhjet e jashtëzakonshme në rast se nuk mundet, Okej. po them, hipotetikisht me u konstitu institucionet. Mrena 30 dite kryhet, emrohet mandatari. Mrena 15 dite pastaj. 15 dite mundet mi shku propozimi nga partia fituese. Pastaj ai ka edhe Sa herë ka drejt partia fituese? Nuk e ka gjykata në interpretimin e gjykatës kushtetuese thot jepet mundësia për kandidatin tjetër. Nuk e kalon në mënyrë shprehimore. A As ki që fjala japet- për kryetar të Po, kuvendit. Jo, për qeverinë, mandej. Për qeverinë. Për A, që kryeministër. duket është në kompetencë presidentit. Negam, po se nuk mund tani para presidencës, ai që i dëshmon me numra, Okej. që i ka numrat, që i ka numrat për me bë, për me Ai bo- që i dëshmon. Po. Do të thonë nëse partia Nëse unë- fituese po, nëse unë i çoj 61 amna, Po. i them 61 veti, Në kam me rregull. veti mandatëm mu du mu bë kryeministër. Amo kjo ose ndodh filani vetëm masi partia fituese ta E provon. konsumon herën e parë. Pasi e konsumon herën e parë. Herën e parë, Okej. herën e parë nuk mundet. Rregull. Herën e parë nuk mundet. Po edhe një herë mundet mja ja. Nega. Të Po është standard, po jep dytës. Është ka pas E edhe nëse- version që është e menduar që treta jep ka drejt. partisë, jo, jepet partisë dytë. Po realisht jepet shumicë parlamentare që e bind Okej, presidentin. fakti. Jo, Do të thonë, ai me që i thon ka tash, fakti. unë jam partia e dytë, po du me marr mandatin. Po ti e dëshmon me numra që E kam mundesh me qartë, e kam mundesh qartë. mundesh me i bën Besoj numra. edhe Në rast ata se që janë shkojmë- të në rast se tash veç e shkojmë- kanë Në qartë. rast se shkojmë këtë rrethon. Në rast se shkojmë këtë rrethon, numrat mund të bëhen. Për mu është e mundshme me u kriju qeveria Albin Kurti i ka numrat. I ka 48 deputet, i ka minoritetet, 58. jo si ka 58. I Pse? ka 68. I ka 68 edhe listën serbe mërë për Mimoza Kusari folke, qështu se me mua me ty në Ja, telefon. veç kqyre se unë kom jap edhe qitë variant që mundet me ndodhë dhe që është kështu ka sens. Listën serbe mundet me përfshi, që ka përfshi edhe herën e parë. Tash tjetër është mas një kohë i nxjerr për koalicionit, për që një kanë edhe prej kuvendit ka fundi i ditëve të legjislaturës. Unë s'mendoj që e bën atë sen. Po, unë nuk çudit na me bo, se thot kjo është obligim kushtetues, se do të me thonë edhe një vend, edhe një san, po një të rëndësishëm që ka të bëjë me ministrat serb, Po ata duhet mu votu pe po ish. do të me marr shumicën shumicën e pajtimin formal të shumicës së grupit aty. Tash se di se edhe që kjo është e paqartë. Sepse thot nëse vjen për ministër një emën që s'është pjesë e kuvendit, thot duhet me marrë miratimin formal të deputetëve të shumicës të atij shumicës. minoriteti. Po tash se di a vlen që kjo rast edhe për Rashiqin. Po edhe para Rashiqin vlen. E, që, Vlen- që to vlen- nuk po, e qartëson vlen pika vlen neni i vlen po, kushtetuesës. vlen edhe para Rashiqin. Vlen për. Do më vlen herën e parë. Herën e parë kur Herën e krijohet kur Tani- krijohet qeveria. po. Tani ma vonë mundet mu zavendësue, mundet më morë, Po, se mundet tani më do të morë më edhe shku- ministër tjetër. Po, tani do të më shku çështë janë kushtetuese. Në kushtetuese s'kan ç'e quajnë ata. Nuk e s'kan quajnë, 20 Me vota. rëndësi, Nuk e quajnë. krejt, Po. na jemi të prit që këto ditë ka me pas, jemi të prit të papritura, që thejmë, ne i kemi do fjalë interesante na shqiptarët. Unë po mendoj që e rëndësishme është mu bo sa më shpejt institucionet edhe qeveria e re, kush do që arrin edhe që i ka numrat për të i kësaj çështjes preferencave kështu me radhë, unë mendoj që qytetarët e Kosovës e kanë e meritojnë me i pas institucionet sa më shpejt, mos me zhagit ale. Unë s'pajtohem na edhe s'jam idhtar. institucionet- Nigam, As na, i- nigam, na qeveria e Kosovës Nuk jam idhtar është hiç qeveri i një qeverisje legjitimitet teknike. plot, jo se nuk ka kjo qeveri në detyrë. Nuk është qeveri Jo, jo, në tamam, detyrë. puna, Nigam. se Mirë s'jemi po, të thonë kjo atë është qeveri jashtë detyre, se nuk e ka kry asnjë detyrë, ndërsa mandatin, mandatin legal, atje, këtë mandatin mandraj. legal, mandatin legal e ka, Zoti domthon madh. nuk e ka U, asnjë, nalu. nuk e ka asnjë kufizim, e qeverinë detyrë është në rast se, Jashtë në rast se i shërzu, i shërzu ose i shpërbon E kemi të qartë, kuvendi, Ali. nuk jem në kjo është Unë mendoj që po njerëzit shkojnë e në meritojnë mandat sa të më rregullt. shpejt mi pas institucionet e konsolidume, Hajde, jo të ta qeveri bojnë një teknike, qeveri jo zgjedhje të social-demokrate. shpejta, i kemi zgjedhje tash komunale kanë më na terrorizu mbrenda 6 muje. Ma bre se nuk kemi Se, kohë more, vetëm ditën e gotës. Bile, bile nashta i shkon ma mirë me pas edhe një rund E kom- zgjedhje parlamentare e mu kom përgatit, tash një- mu përgatit për zgjedhje lokale se nuk po dim e as kom më një votu tani sfidë mirë. për juve dyve. Hajde. Keni me ma votu me pikë prej 1 deri në 10. Keni me ma votu me pikë kandidatin potencial për president, se tash shumë afër janë edhe zgjedhjet A presidenciale. bën me jap notën e njëjtë për disa kandidata? Do të me kon? Ja, nëse e jep 5 një kandidatit, nuk i drejt edhe tjetrit 5. A, veç pak Kështu që- problem pa i ditë se E, po tash që është ideja, runi numrat, runi votat. Hajde shkoj me figurën e parë, e cila besoj që do të me marrë një numër konsiderueshëm të pikëve, po nisim prej Shkodronit. E Dona Lallushi. Figura nderuar, unë në një paraqitje që kom pas e pata propozu realisht për presidente. Që dhe dorën Se- zemër pishkoj ka, Ali. Qyre, kjo më kanë thonë që në një kohë ka qenë e afërt me LDK-n. Mas ne e ka një kongë me Memli Krasniqin. tash Simpatia, në listë, po. konga Tash fantastike. është listë VV-s, shumë figurë unifikuese. Kështu që ja kisha jap një teqe të fortë. Teqe. Po, fort. Ua, e kapucit Ali kështu. Ti? Po menoj që bazuar edhe në votat që i ka marrë, Shkodroni i ka hin hak. Pse? Të e pas parasysh që ka qenë e milituar në LDK, simpati në PDK dhe Dhe e frimtari. dashuruar Veprimtari në VV. VV. Kjo te unë e merr notën 9. Non. Po, poentimin 9. Pa, i dhe vlerësim. Kogja mirë. e kena. Kogja mirë. Ani 8 9, do të Kjo si shkon thonë zonë. për momentin Kjo si 8.5. shkon zonë. 8.5, ja e ngretët e ngretët. Hajde shkojmë me kandidatin e dytë. Pali na met jashtë kuvendit, Po, ai Ali ka shkon, met jashtë. ai shkon me kthy në institucionale. Pali... Polin, Alia nuk ja jam. ka qef kongën, Shkodran. Po, a e dën ti? çdo desha me dal, doktor Pali do të Me kthy në komunë. reformatu kongën mas nej, me bo një Do të vazhdoj me president president Palin. Pali. Ah, Unë okay. për Palin s'jam. Palit ja qes një gjashtë. Gjashtë. Po. Jo goj dhe Se edhe Arbëria. ky edhe ngatrohet me numra nda që të lashet të desh me një mu Ukrainën të 530 A din 538 58 na po të miliard. lashe. Unë e Polin nuk e kisha harxhit për këso farë çështje. Po, procedurale Që dhe qyshe formale. Formale Polin e kisha votu me notën 3, unë Polin e kisha kthy në Ministri të Infrastrukturës. Ky është njeri i punëve edhe i financave të mëdha. Po. Hajde, i kthehemi figurës të tretë. Rron Gjinovci. Ah, Roni A kish mujt me lujt atë rolin neutral, Oh, për sa unifikus. Në dën 10. Po. Ronin e kisha votu minus 10. një. Minus 10. Po. Unë e bre, a ish unifikus? Unë ja kisha qit. Roni o figurë unifikuese veç në mos duroshmërinë që e kanë njerëzit për ta. Domthon këtë janë të unifikum që Unë mendoj Që që janë unifikuar. unë mendoj që ky kish mujt më kon shoqëruesi i mirë i presidentit, se është një lpistër, edhe e kisha votu me 0 pikë. 0 Unë- pikë, po s'kena 0. Për shembull, nëse në një rast tjetër Zeni është bë president, unë këtu e kisha lënë asistent Zenit. Po ne. Që kjo kish me qenë përgjedhja jam për këtë djalush. Ku ma bre se djali ka Po, djali i mirë reputacion. është, për një me për Njerëzit asistent, pedojnë. o, perfekt. Mirë, Po, e dojnë. a E shkojmë kanë te dishtë edhe cesën. Ali, Ali ti cilën më shumë? Cecën a këtë dragonën? Vallai këta, desa ka kërsit lufta, jënë shku në zhur, ka në koncerte dy javë, do jënë shku edhe mas luftë edhe në Shkup. Shkojmë te figura radhës. Pa, Dhejqe. asu me nu dy herë. Hiç s'ki çka e diskuton në rast E se që kjo dorë? Një Më kam. shopa. No. Kjo Kom po ja dorë- kujtoj që kjo dorë. Kjo dorë Albinit, o. Edhe Rugovën bre. Po. A po kujtohet Rugova Ja, kur e Rugova qa? rast- ma shumë kujtohet. ma shumë Në rast se ka një figurë e cila ka pas mbështetje popullore edhe në Mitrovicë, edhe tani në shumicën parlamentare. Edhe menoj që kurkush nuk kish mujt mi përfaqësu ma mirë 400k dhe tendencën e 500k ma shumë se sa Është simbol. Akademik Agim Batiri. A din që kam Veç pllumat që i ka pru në Mitrovicë. Po. Do unë mjafton. Shakiren që ka desh me Po. pru. E ato A kupton me farat flamuj që i kumba- kanë ekipat e futbollit, edhe se cili organizim i tillë. Mo nëse vetvendosi ishte me pas flamurën, e këto e kisha qitë. E një me pyeta një shok Mitrovicës seriozisht po pës tash, i thash, a më tregon diçka drejt thash. A i besoj që thash punës farave të kumllav, thash a e keni pas? Jo, thash seriozisht, thash gjysa njerëzve i kanë besu. Po i kam besu njëri. Po Do të thonë ka arrit me prunë edhe që nivel të komunikimit me njerëz. As 10 edhe prej meje, hiç s'po du as me hin. Dhejt, ja, dhejt. Ja, hiç, as s'po S'ka nshuna. që është në dhejt, është S'po i nshuna, ke hin hiç. hak. S'po nshuna. A den shyqyr që s'kemi. Luta, Lutën dorën zemër e kisha bo për një me president. Ali, Edhe për këto ka unifikim. Menoj që është politikoni qysh ma i kish thon pranueshëm- Beka me flamur Dardan. Politikoni ma i pranueshëm në Kosovë. Me qenë se unë i kom nxon numrat e rendit. Edhe i ka dhënë do e farë ide kështu e për shkëmbime sene. E kisha rendit numër 8. Numër 8. Unë në nënë kisha jap lutës. Luta për një me, tash Ana Shiranin është figurë që konsideroj që ka një kështu Nëse është një- dikush në bagazh, Kosovë figurë të konsensuale, Po. është Luta. Edhe Edhe një zonë e ka është serioz. karakteristik. Zonën ja bën ja imiton mirë Valon Syla. Ah, Po kështu është figurë e nderuar prej perspektivës tam. mirë, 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 mirë. Ganimete Musliu. Edhe Ganja o përfaqësim i mirë, Ganës ja kisha jap një shtaqe për presidente, po Ganja o përfaqësim interesant i komunitetit PDK-s, i njerëzit PDK-s. Kështu njerëzit e PDK-s e kanë goxha një farë simboli gonën. Po, edhe e ka tregu edhe rezultati në zgjedhje tash. Po din derisa të zëm një pjesë e deputetëve të PDK-s sa rritën as mungjit, përkundër që ju rrit numri i deputetëve, kjo e ka rujt, bile ka rrit, po më duket. Po, vogël. ka hyrë E 10 ka të rrit. parë. E ka rrit. Po, Ganja më mirë do performanca mi lanë në kuvend, se mos ne do të m'ja rrit notën, m'ja bo sot batirit. Do që i ka me Albinin që hapë. Ti Ali notën. Notën ja kisha dhënë 7, ajo që ka une e kom vlerësu edhe e vlerësoj Gonën a qik nga e veçoj, pi krejt figura të PDK-s, i them ti e vetmja deputete që nuk ke pranu me i qu kryetarët në burg. Kur edhe ata e kanë insistu me votu gjykatën speciale, ti ke pas qëndrim kur në ligë edhe shumica e burrave, grave që kanë pas edhe ma shumë dije, edhe ma shumë karizëm, edhe ma shumë përvoj, edhe ma shumë integritet, edhe ma shumë të kalume, të lavdishme me luftën. Për mu Gonja është një prej deputetëve që kur e ka llogarit diçka që është parimore, nuk ka hek duar. Edhe Ganja ka një të përbashkët me mua dhe me Alin, se kur se ka nalë çto bullizimet. Neve na shajnë, na kërcënojnë më shumë, po A, e kur se kam ka nalë bullizu. bullizimet. Naj figurë mëse kena harru se une tjera nuk kam Gonja preferenca. numër A keni naj figurë tjetër jo që e kemi harru që mendoni që e meritojnë naj 11-she? Faton Pjeci. Faton Peci. Edhe ajo figurë e lartë, e fortë. 130. Ose Po ti fol sa dush, 132.000 vota. Ose edhe Nezir Kraku, kështu. Ah, Nezir Kraku tjetër kategori. Qëre, edhe një figurë pa harrojna, edhe pse është i nxonëm, është në bek tash Gjestin. Do më thonë, Ja, A, këto e, figurë, be, Ja, be, veç be, veç i ja, gam, se tash- tash s'po dojna me i showbizit krejt. Bravo. Veç pse të ranua, Kjo s'm komplet kish rënë skena men. politike. Do më thonë, prej Pushteti deri te opozita. Me një shprehje të një 24 vjeçari që ka një Big Brother, me ato qa ka ajo ka puls. Po, veç ka puls, kur gjë tjetër. Me bo me qatë sen, në mon jemi dëshpëruar pak në këtë skinën politike. Unë se pas na dita s'ku e kanë marrë. Ja, kanë marrë prej Gjestit. Krejt prej Gjestit. Dhe mon, se unë Big Brother pe di goxha shumë për është interesant një sen sot po na ndodh për herë të parë në episodin e 9 të podcastit Shako 3. Ali Sefaj nuk e përmend Xhelal Sveçlën. Jo, e përmena, e përmena shkarazi. Shkarazi. Nuk, nuk meriton mi dhon hapësirë. Po si dhe hapësirë për president, qysh? Jo, për president se meriton. Edhe pse ish duk pak interesant si Zelensky duket kështu me po. Ali? Me po prej helikopterit duket pak si Zelensky. Ta kish shëtit. Ai kur të vesh atë far kostumin e gjelbërt, po ne atë Po kështu nashta, nigam, nashta më kon, nashta më kon, nashta më kon mbrojtje të afërt të presidentit kish bën. Po. Se ka bo pak përvojë që tash në veri. Personi 7 mbrojtje. Mirë, do të thonë edhe pres e sa punën e kena kry sonte a? Jo, si e krytëm punën e Zelenskit me jo, Trumpin. Na nesër mi kry alo. Mi kry po thua alo zoranja. Ja, nigam, këto për mi kry, nigam, këto mi kry kryn Albini. Na veç i kemi diskutu sa mi po. von pa, mi shtina gjend. Mirë. Që tash jemi krejt në fund edhe e kemi zgjatë sot kogja shumë Shkodran, i kemi kalu atë farë 40 minutshin e artë që na e flasim gjithë, kur s'pe bojmë ale 40 minuta. O, nalu, ti s'nalesh burrë. Unë nuk e për futboll. Hajde dojna me dojt pak me fol, ti relaksojmë pak njerëz. Për futboll s'jam i Shkodran se boll. S'jam i gatshëm. Inshallah bile për qët punë s'na shojnë. Po dhe për çdo të shojnë. Edhe për çdo. Me i shok tam u pa ta kap një herë diçka për Arsenal. Ku ku. Ma shumë na kap për çit sen se sa për krejt senet tjera. Do të thonë vetëm sen çka s'pranoj me fol është për Arsenalin. Tifu, dy, mos ta harrojmë diçka. Ale pse nuk bën me fol për Arsenalin? Kur gjo nuk na ka djeg Vetëvendosja çka na ka djeg Arsenali. Është tifoz, a? Arsenali ti pas ke ik dorë, po më duket. Me kënë po, jeta ma ka bo, ma ka bo bajat, ma ka bo bajat futboll, në kur ti pret me, kur pret një dekad më fitu edhe këta nuk fitojnë. Jashta, po, për shembull një shok jam është në Lacion. Një gam, unë kom prit, unë kom prit një dekad, një dekad një dekad edhe nuk dheshin. Ka kësi i farë pacienta o që kanë gjendjen matron, se unë si Sefer Zogaj që e pret, që e pret Romin, që e pret Romin. E me kon jetash? Tash e kqyrsha Barcelonën dhe Barcelonën ma kam batallit se kom lanë. Jo, Barcelona se po asni humbje 2025-ën. E për me kom edhe një shok me Peskarën të Italisë. A një ekip i mirë. Ekip simpatik, me nxe kanë me nxe kanë konstitu kështu ekipin. Amo, o ka mohet. O ka mohet. Jo, Shkodran, unë një. Rezultatet O. atë kanë befasu. Rezultati i Arsenalit më ka befasu skajshmërisht. Do të thonë se ke prit hiç. Hiç, Edhe kam ka lëndime dorën zemër serioze. Ka lëndime, s'ka As një sulmues nuk e ka. Hiç, që tash. Po, Batal, që unë do s'kom e kjaj. këqyre, unë prej 2002 të jem tifoz i Arsenalit, ndeshja parë që e kom këqyre, maj men si sot, u kon e FA Cupit me Chelsea, pat fitu 2-0. Prej që atëherë këqyri, e mbaj men edhe atë edicionin pa humbje që ai dyqysh na pat si fëmijë atëherë kështu shumë entuziast, në teletekst i kqyrsha rezultatet atë A, a, edhe unë e kujtoj teletekstin. RTK-ja, RTK-ja i qetin qit ke, lojt, ka. i qit ke lojt të Anglisë. KTV-ja i Ke qit ke, i qit ke të Italisë edhe të Që Spanjës. edhe Kur edhe jemi kur ai jemi këtu, shoku a di jon që atje është, u a di irritu. që është Arsenali? Arsenali është sikur LDK-ja. Dej ka funi sezonit duket se po rritet. Edhe ka shans më kon me fitu Pretendent. kampionatin, më kon pretendent, mu do 3-4 venat e para, kur ka funi e hadereshi, Ama si kur e LDK-ja çon e derë. Vjosës ma shumë që u prit ke me fitu të le dyta mujtë Albini. Kush të ka befasu në rezultat tjetër? Rezultatet e tjera pak a shumë i kom prit. Parisi që e boni një super ndeshje. Mi analizu gjitha tash. Aston Villa u prit që fiton, Realin e kom prit që fiton, edhe po pres që kom na eliminu neve, se në qenë është Okej. me me Realës Kako. Atletico. Arsenali kesh super befasti, se kom prit që kom me nashta edhe me barazu. Kjo Dortmund Lille kom Dyqysh pritu si- me kriju mendim Po të për kuptoj këtë edhe unë, ndeshje. njëjtë. Feyenoord Inter, Interi u e kom prit Interin, po më pëlqen Feyenoordi që e kanë Van Persin trajner. Po. Interesant kështu. Paris Liverpool jam çudit, kom prit që fiton Liverpooli me malësi. A e ke po çfarë? Menzi fitoi. Bayern Leverkusen çuditi pak Edhe kjo rezultati po në thellë. rezultat befasues. Edhe Benfica Barcelona, respekt për Barcelonën, se me një karton të kuq arriti me Prej fitu minutës Benfica 20. është shumë e papërshtatshme që tash. Po pse di? O, prognoza refuzoj me jap, kisha bo shef. Me kalu Kon e me shen Arsenalin. finale. Qëre, tash me hek këtë pjesën e dëshirës, menoj që në finale ka me kon për këndit ku jemi na, si Arsenal. Se në dy anët Që kështu. po tham na, edhe unë po flas si këta për Amerikën. E privatizoj E shoh klubin. Liverpoolin, Okej. në këtë anën tjetër e shoh Barcelonën. Do të thonë Liverpool Barcelona finalja. Edhe është njëshi dyshi i kësaj tabelës para Prej fillimit me pikë që kanë Po, grumbulluar. njëshi dyshi janë. Edhe dorën zemër çka kom po prej ndeshjeve, deri tash janë kon ma Ma stabil, në ma Ligë stabil Kampionëve. edhe më kanë pëlqyer, edhe në Ligë Kampionëve edhe në ligat. Po edhe në Liga janë vendet e respektive, po. para. Qysh u Malina peshe për futboll. E Arsenali kisha pas shef me fitu se Ale, nëse ka diçka që më kanë shpirtin, është kur se herë të flasim, thonë ju se keni asnjë Champions League. Kjo do të thonë është Edhe City më rrini me pos. edhe City thonë ka ju s'keni, Chelsea ka ju s'keni, Aston Villa ka, Nottinghami ka, na s'keni. A diku është, a diku ku është Behoni? Që nuk ka ymyd as më pas. Po a din ku e kam e mytin unë? Unë e kam e mytin si këta që e Jam kanë për sheli beton- Alia krejt. Si, jo, si këta që e kanë për betonin president. Mendoj që duhet ekipet me bo një konsensus mja jap një. E kem pas gjatë studime unë i shok, kur e vetshim me kënë je me Rumin, e nuk e dishim se ai kish pa njohur Vishtutin, nuk kish pa njohur asnjë futbollist. Ali, Është i gjallë. një orë e 10 minuta kur nuk o reni na mu mush men e me kry qysh duhet. Po, musafiri Na mu pa mush men nuk i kish marr Albini 400.000 vota, mos vaj gore. Jo, si popull. Shto ja dozën, shto ja vetit. Shkodran, ka qenë super knatësi, po besoj kështu që thujmë na kena fol si në shtëpi. Si në shpe, bash, si në salon. Respekt që e ke pranu ftesën edhe që e ke ndo këtë Atë hapësirë. shfrytëzojmë rastin me atyre edhe prokurorët me na intervistu. Se, A mua, di qysh? po, Kisha dorë sot me mshel emisionin Alia, po di qysh me mshel si Sami Kurteshi kur del pi zyrës KQZ-s. është pak Që thot, zarë se Rumani- Vish larga e mikrofonin. Se Hajde, ta mshere këtë emision qysh kur del Samia qysh e menon që e kalon zyrën, edhe ti mshele qështu. Ja nuk më është doz, është doz, është doz, është doz. A ne unë me msheli Ja, pra. më se mshet Ajt, një herë. ajt. Do me thonë, se tash sa herë të kujtohet Samia, sa herë të folet realisht për Samin, kujtohet ajo mbledhja në kuvend me Thaqin. Në komision që thini Po Thaqin që për thot- raportim. Ti e din që unë të dua. Po, i që i ka krejt ato senet, po është me një moment kur Thaqi ja bën ti më ka ardhur të zyra si zvaranik, aty më ke lut. Edhe ky për një moment se ka vëmendjen. Është një sekond, ju ftoj me ndjek. Po është një moment ku bën qa u bo? A vëden, se ka i dinsh. A vëden, edhe ti gjuhet mas një tashit. Po di qysh, e msheli me qëto shkodronit. Po Shkodran, O, ti e o, mos din, ja ti e sherë din gojën. që unë të dua. Qytetar dashtën të kësaj republike fantastike me njerëzit më të mirë në botë. Ishte kënaqësi në këtë epizod me ndo me juve. Edhe unë po msheli si Sami Kurteshi që e msheli në zyrën e KQZ-s, ruan ma mja mën këtë podcast. Unë po shkoj me fjet, e Alia thot, qysh e këja djalën, Rumani, të jeti na. Amanet Republikën e kam unë. Ktheva ne. Deri në podcastin e radhës, Amanet Republikën.